ka përvoja të që i ke prej filimit dhe rritë në tani që sigurisht që je profesionist në këtë fushë? Po, pa tjetër, për sot e këmë përcaktu këtë tem, për shkak se një bëjë probleme dhe kryesora, o shë njërës të hinë, këto hupin edhe nuk dinë, pëse po hupin? Kështë që të bërë të pak të një mjau kjartësu një farë Se po hupi njerës, ta ditë që duhet në e po. Tregona, që ka është menajgjimi i rezikët? Menajgjimi i rezikët është nuk është vëqë për mi parandalu humbjet, po është në përgjësi për me të maj ty sa so ma gjatë në lojë. Në më mm -hmm. thonë, është një fjallë, kështë të urë anglezët që zakonisht e, e thoin, që ma minjë është me qëndru sa so ma gjatë, se sa so me këqyrë me fitu me sa so ma mm -hmm. Po këtu të na pak një farëformë me kërhi njërës të forex me njëherë na i me të reziku pa ditë pa, pa ditë sakë sa duhet që qysh, shkanë, kështu që paka shumë me, menajimi reziku të shkë në shkirë ta ma shkë dy herë ma rëndësish me se sa so këtë analiza teknike me i bo. Kështu që e, paka shumë që kjo, pa menajim të reziku nuk kështë asë një trektari sukseshëm, do më thonë që në eksistën këtë. Qështë me mbajtë në kontrol uh, rëzikon? Paka shumë ne <laughs> Du me me demonstru këtu një rast, një shambull të thjesht, e, e ku marë për shamu një lëgari e cila është me 1.000 euro, si demo, si provë, edhe për shamu të shkam do shumit të njerës dhe kur hinë këto boj një order, një përësi për shamu, vetëm hinë të tregu, e ku marë si shamu euro në këndrej dolarit, në më thonë. Edhe këto njerës kur hinë fillim e ka 1.0, si si shumë, në më thonë një edhe nuk ja ka një për shambull që kanë të bo, so së janë të reziku, që kanë të bo këto. A realisht këto është të dëshme me përdor këtë pjesë në stop lossit, pra stop lossit ty të regon sakta dhe so pare për i rezikon. Pra një farforme, kur ti e ki një balantë, supozaj një mi euro, investim, këto është mirë për shambull për se cilën analisë ti e bën me caktun një rezik, në më me një përshindje caktun dhe. Pra këtë menjur vendosët pak ka shumë stop lossit, kja i bjen që Në ashtë të tregu bënd një jashtë të normalës ose i, këse nuk ta respektën analizën të ndë, i ki me hubë vetëm një përqindje që ti i stu me hubë, jo ma shumë se sa so që ti le janë. Pra mi janë caktu përqindjen para praktisht. Piks, e caktan kufizimin dhe sa përdo me hubë. E ta shumit sa njerëzë dhe kur hinë në start, nuk dinë me për caktu këtë lej rëziku, e një farëforme vetëm hinë ashtu hajt pa, pa stoplas. Për ko, edhe përveç rëzikot, është edhe pjesa fitimit. Pra mund është me përcaktua dhe fitimi në denë sa pu do në fitu, në ashtë analiza jo të respektohet. Kështu që përveç kësoj, është të rëndësishme me dit edhe me cek sa pu do në me humë për rëzikim. Për shamu, unë gjeri, demis, e si gjëri vazhdimisht denë 2-3% maksimumin për pozit. Për shamu, një mjero, të me mujtë me rëziku, jo në këtë rast që shë kemi shambullin të me gjavët ero, po më ardhë me zvëglu, për shamu, me bo e, 20 dhe në të dotarë maksimum për analizë. Oh. Edhe kja një farëforme ty të në që edhe 50 herë me qenë gabim, mm -hmm. të qenë nga bimë, të prapë se prapë kime shëndru në lojë se ka 2%, ka 50 herë minus, të me hupë komplet kapitalin, du është me gabu 50 herë, që është mm -hmm. pa ndërprej, po folim, që është godë gjatë pa mundur, dhe më thonë edhe një fmi e të me lonë, mm -hmm. me thonë hajtë betëm këqyre apo në alta poshtë, Se fundi fundit është edhe probabilitetë këto. Këta pa, është pak një përgjithë. Tha që e caktoni, oh. si kurse humbjen edhe fitimin. Oh, yes. Qëpar shumë është uh, e mirë? Ta është vërstisht për kapitalit. Nëse kapitali, për shambull, është... 1.000 euro. 1.000, po marrë si shambull, se ka shumit të ahijin me 2-300 euro që okay. e startojnë. Por nëse startojnë me 2-300 euro, është mirë me riziku 10 euro dorën. Me të kuptim, me 10 euro me riziku një trade edhe mos me, në më thonë, në rrasë që analiza ka shku gabim, mos me humë ma shumë së dhe të ero, përshka këse mi apë mundësi të pak të në shumë herë vetës dhe të humët kapitali plot. pjotë. Kështë që, që përgjësi nëse kalohet shumë a një mi, atëherë e duhet me shumë me përqindje, që kam përshamu 2-3% dhe... 3% humbja? Të kapitalit, në më totalit. Po, e fitimet sa dhëtë fitimi, të më nësatë? Fitimi këto mundët më bëhë dhe maj madhë se sa humbja, do në shkën në raport. Mm -hmm. Për shka këse ti mundësh me reziku 20 euro, për shamull ose në këtë ras 25, me i fitu për shamull 50 euro ose 2 fish. Për rezikimi më konë 2 jarë maj vogël, fitimi më konë 2 jarë maj madhë. Një farëforme, këtë, këtë arsye, kur ti e balansën mirë, qëta që, që shduhet, atëherë, nëse e manë me disiplinë strikt, atëherë s'ka qarë, dhe thonë këto me hum gati aftë pa mundur, vetëm nëse nuk i respektan regullat atërë është të tjetër të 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 më abet Mirë po, um. a, të regon avi kanë që shë me menagju me rezikon? Problemi ja. këtu kryesur është ma shumë të emocionët, kështë a thonë, përshka këse... A nga ka pjojnë edhe emocionët, a në vendimuarë? Kërje të trektu live, është ndryshe për logarisë në demo. Në demo është vetëm se ashtu për më ofshtru, po kërje të trektu live, të ashtu kërë direkte që Me aftë të brenda një ditë e kërë i fitan një qënë dhe ty për një ditë është gogja, gogja vlef të madhe, në atë kuptimin, e, kur për e të, dikuf një filestarën, start, në më thonë, direkt me përbollje me, me, me vlefta monetare, e, emocionet e, lujnë shumë rralë, përshka i ka po frika ose lakmija. Pa të qëtojnë dy senet cilat duhet me i balancu njëri. Lakmija është kur për thu, për shamu, për du me i fitu 500 erë në ditë, pak në balancën një mi, dhe më thonë, do në me pasë rritje 50% mërë një dite, kjo është kërë ka lakmia, mm. edhe kur frikat ka, frikat ka, pa tjerë kërë shkonë, rezikonë ekstrem, pak për shambull, e marim në shambull që të me shku për shambull 001, 0 1 një farëforme, kjo më rreziku veç 50 cent. Dhe më dhe kjo është kërë tutës, për shkak se ki si pasigurin të regu, se nuk e ki sigurin në nivelin e dunë. Uh, Vigan, nëse i kemi 1.000 euro, sa so mune më fitur dhe sa mi i Nëse investojmë 1.000 euro? Tashtë investimi këtu vartë dhe sa so të trektimet ti i bënë gjatë mujtë. Se nëse ti, për shumë, në startën me 1.000 edhe rëzikon 1% uh, për shumë në trade edhe i bënë 20 trektimet gjatë një mujtë, atër këtë vartë për që aty në 20 trektimet dhe sa këtë dojtë plus. Për shumë, nëse, bitë sëpozej si shumë, nëse kë 20 euro për mi fitu 20, edhe prej 20 traktimeve, si më thonë, 12 këtë dollë fitim edhe 8 këtë hum, atërë 4 traktime je profit. Pe 4 traktimeve her 20, atërë bojnë një farforme 80 euro. Kjo është, nëse e këqyrë si shumë 80 euro opak, por o pak, po më vlerët përqindje së shumë. Se këtu s'karën si o kapitali 1.000-1.000, 10 përqindja metët e njëtë, në të kuptimin, nëse i ki 1.000, fiton 80, nëse dhe dhe fiton të të shëndë. Për këtë vorët, së so, so ka kapital investus. Po, mirë është këto me e me përshindje. Mm -hmm. Mos me e me vle fikse monetare, se vlera fikse monetare dhe me të demoralizuar her pasere, ose me të dzitë ma shumë se sëso që duhet her pasere. Që që mm që -hmm. kjo <laughs> përka shumë. Mirë, po i shpjegojme dhe këto demonstrime të që janë. Mm -hmm. e, qëto do më thonë është që ja, shambullën dhe mu i me bo një ekzekutim live, që tash, për shambullë tu e, e të supozej euro kundrejt dolarit, edhe po rrezikej për shumën këtë rast dhutë me pasë për asysh, për shumën nëse na shti, kjo programi e ka një të mirë, kjo aplikacionit sot trader, se ta të regon shumën direkte se sot i e të humbë. Pra, nëse na bojme në këtë rast 0.10, na imi të reziku vetëm 5 euro. Po pra, nëse bojme 0.20, të vërsisht, të të regon që imi non e gjysh. Për shumën, të që vetë shambull nuk pa analizë pa kërgjo, supozoj që na po dojë me hy për shambull në... Po me që për shambull ka më fërcu dolari, mm -hmm. edhe shkoj me bojmë një place order. Pa në këtë rast, na e kemi ekzekutu një pozit që të live, da më jemi, da më thonë, po kemi ekzekutu një pozit e cila shqiet sakt rezultati. Pa këto është të dhe që ndodhë njëtë në ko, ta është të duhet me prit nga deri të arrinë për shamull të ose ato të cilën na kemi, e kemi bëhë analiz ose minusin. Pra në këtë rastë, shihet edhe kjartë sa so po rrezikon, sa so pretendim fitimi. Po në rastë që nuk na pelqen që kja pozitë, kemi ndryshu me ose diqka, për shamë që ta shë jemi së po zhe dhe të cent fitim, mu i me bo close manier, me njerë, me thona diqka, po analiz, se së po pelqen pozita, edhe thjesht po du me ndryshu me du me hi për si shambull po anën e kondërt, edhe më si shambull po marrë, du me i për shumë të anë në kondërt baj. Ma nësë ndryshan mendje, atyre të kjavë një farlu i demonstrimi pak ka shumë që shëkim bë këto. Po tash analizat, për me dosh me hi pozita baj ose sal, du analiza të analizat pak më të fela me bo, jo veden hajt që shë demonstrova këto. Mirë, po qëndron të këmerajgjimi i rëzikut në Ta. treg, stop loss orders, që ka sashti so nevojshëm? Pas të plës nuk bën asë pik. pikë. Në këto demonstrova rastin të përdorës të plësin. Për mm -hmm. në për internet, ka adhe strategji njërë që ofrojnë që thojnë bën me traktu dhe pas të plës, mm -hmm. ato quhen si martingale ose hedging, thojnë. Po, ku fdo që i shë ato video, ju kësha si gjëru që mos mi përdor, se veti kum përdorë dhe veti këm hubë shumë pjatën e strategjive, e, pas të plësa asë njëherë mos me hi. Aftë një regullë këqë, edhe arsyja se, kryesore pëse hupin njështë. Se stopi thjeshtë ta të rëgën stop ku me humbë. Mm, ta, ta, ta limiton humbë, nuk jenë ja. me humbë ma shumë se sa që duhet. Mm. Në thjeshtë e ki limitimin e, e përkofizun, në më thonë. Po, nësë ndoj pak tek ke për trekti? Në ke. Okay. Rëziku për trekti është thjeshtë thjeshtë caktimi ëtë se sa po do mi humbë. Në të jetë për shamo, du mi hub një zëtaro edhe tregun nuk mundet për te jatën e pareve me t'i hungti. Pra këtë saktim duhet me, me mu vendosë qysh prej startit edhe mos me pas lëhati edhe me pas një strategi të mirë fillt, me edit, në nëse cila strategi në dalën, tre ka një që lojë strategi, vetë ashtë ato mirë është mimësut se cili kështë me individuale, me edhe pak ashtëm të shkjanë. Do të thëtë, a na parandalon rëzikun ndaj humbjeve? Apo... Cire, par... Nuk e parandalon, po thjesht në rast që do në që duhet me kuptu, në rast që tregu nuk jetë në favorin të ndë, atyre që a treg do më thonë ti humbë vetë në qatë së i që i kithë thonë ti. Që kjo është këtë ideja? Nuk ka... Nuk o që nuk humbë, së nuk ka qare pa humbë, kësë në freks. Ideja është me balancu humbën me sfitimit. Me në thamë, vazhdimisht të thamë, o si puna vahëllës, mi bo dy fitore një humbje, janë në regullë, dhe më thamë, paka shumë kja si i bimë. Po, qysh me përsa këtu edhe position sizing, avo madhësin e pozicionit? Madhësia tash varet edhe pri e, perit në per, për shamull, ndrysho përsa këtu e përcaktohet për shamull të goldi këto, edhe ndryshë e përcaktimit të erë Po, matë si i mirë, është me pa po, në mënyrë vizuale çto, si më në mënyrë vizuale, edhe atëherë me nisti me e, e, ndryshu lot size in i pufë, thonë nëse madhsinë e tregtimit, varësisht se çyshet përputhë do të thonë kanë një farformë përmes nuk mundesh me edit, mm -hmm. përmes nuk ka si më thonë duhet me pa tjetër 0.10 me impozit, sasi, po duhet me e kalkulu varësisht of dinamike, mm. pra nuk mund nëse të cilën pozit fikse me bo. Mm -hmm. e, kja, kja, kja dalan. Po, këto janë pak pjesë teknike të cilat edhe masterohen në kohën, ku vdo që hen, po të pak me pas parasysh që nuk është mirë me reziku ma thumë se 2-3% që aja të zbohët. Okay. A, me... a ko është shumë vendin tonë që me, e, e, të që po mirën me të këtim? me thonë, po, në afta prej mosave të reja... Mm -hmm. e, e kanë kuptu kështu të qartë? qartë, qartë, hala jo, ka hapsin, se shumita kujtojnë qartë bastore, shumita i në hajtë hitë dhe e zi apo më hecë, e nuk është kja farë punë në hajtë të apo më hecë, për shkak se du me imaginu që duhet me ditë na që ka mastera për kitë farë punën e për lëndër, e nuk është kja punë në hajtë hitë të apërvej, më antinë qëfar du zanati me hi, hajta përvej, kime dështu, haja. Suresh, dhe si do po si përzinën për e emocionet dhe... këto, sepse ma erë nga falim shkur për, për, për. Po qysh frika, lakmia, qysh emocionet, po që është ndikojnë emocionet, frika, lakmija, që është negativisht në vendimarje, apo që në ndikojnë? Na si, na përgjësi na shqiptarë, si popull, po jemi pak ma temperamenta, mm -hmm. edhe dojmë me hi këto, me fitu me njëherë po shpejt, të mm -hmm. shumë, edhe një farëforme, emocionet të lujnë në rol ekstremt madhë, përshkak se si të ki lakmi, mm -hmm. ki me reziku ma të eber. Dhe si të janë njësë më me pas frik automatik, s'ki me pas progres. Për në më thonë, tuta nuk, unë e prapë nëse vje puna me vendosë, cilë emociona emocijona me i mirë, dhe ma mirë më tutë, se me pas lakmi, se kur tutesh, bile kujdesesh, pak kruhesh, po, një parforme... Ma mirë um, më tutëse me pas po lakmi pra ta që të rektojnë. Absolut, unë e në fillim, ku mbo gabim që shkëmë tutë hiqë. Mi lakmu ma shumë, a? Mi ma shumë edhe ku më pësu shumë keqë, po ta për këtë arsyë jam edhe këto një parforme se mu kam bëtë disa vjetë për vojë, mm. gati një dekade edhe fillimet vitin e të parë, kuptohet kretim. Rasti ma i ketë që ku më humë, u konë Mu i më thonë 14.000 euro mërëna një ditë. 14.000 mërëna ditës. Mu i ka qenë hala ma shumë, po që mërëna ditës, pa përdorës të plosa, pa kërgjëheq, u konë periud ku një marë ku hupë shumë edhe... A jam ka bo që jam i himi mësu, jam e lanë kretë këtë farë punë. Po, këmë po që këtu gabim e konë edhe këmë thonë po që unë e këmë nga budi shka që këmë hupë atë. Edhe për, këptohet, jam dërzu, këmë vazhdu hala, nashta më ka dafë më rekuperu Ja, të të mujë më ka dafë në aftamon kjo për ju. Shpejt ku okay, kemë. Dhe okay, okay. <laughs> mirë, mirë, shtë të sof keqë, po të pak të në, najtë përmi, përmi të dëmëdatorë. Po të ka ndivua ajo, 14.000 shë atë që... E Absolut, mos të shkona aja humbje, unë sot nuk kisha mujtë me mësu asë njëherë. Dhe një për arsye dhe pëse kumë rikët sukses kënë jam sot, dhe për shka humbjeve që i pas ma herët. Humbja të mësojnë, a lakmija pak fitimet të lasdrojnë. E fitimet të qe... matë mdoja që ke pas në e... ditës, se mas një ato lëvizën e dimër pasire. Po Fitime, të... tash, s'kisha pas që e fëmë të cekë, po i mërënë si i këmë te kalu, i këmë një uanë, shumë. Ka rastë që ndodhe me mija e ja arënditë, shumë që Ma diçka që vajtë për trejkut, mundu të me ndodhë dhe humbjen. Po, po, ajo, unë e thash, sepse që shni edhe nga të tjerët jo pëson e di, po së ma fitojnë brenda ditës funditës e të nesërmës mësë ato vëshë ju largohen. E di, është këtër problemit e menagjimi, këse që kërki menagjim duhen me humbë së mundës me humbë, në të kuptimi në fatë gjatë së mundës me humbë, se ditë e pa ndonë ditë e pa pas minusa, pa mund shumë. sot dhe në mas të të përhoj, ka minusa. Në më thonë në vdiçka që se cili i ri që nga nganë që aftu të, të të ndëgju kët, e, këtë pjesë, këtë diskutim, në ta kuptan që minusi është normale, po minusi i pak kontrolun nuk është normale. Minusi du të më koni menagjum që është. Mirë, nëse ndalë pak të trektorët dhe investimet e tyre, ashtë mirë me marë kredi për me investu? Në... E, kjo është një problem kërësorë në gabimin e parë që e këmë bëhë me kredi, që është shumë keqë edhe që le o stresi i vetë trektimit i madhë, po dhe stresi ke di së është dy arma i madhë. Shtu që nëse dikush me ndonë që nuk ka kapital edhe të marrë kredi për investim, unë e thëmë është shumë gabim edhe kini mja pa po shërin ma vonë për shkak se le që o stresi vetë i trektimit, vetë është punë me, me stres, edhe stres me posë edhe ekstra rrëth një kedije tjetër është gabimi më i madh. Por nuk është mirë me pas kedi, më startu me kedi as një pik, as me e marr parë burg. Ëh, mm -hmm. do të më pas kapital personal apo? Pa kem fillim po, në fillim po, vijnë dashka maksimumi deri në 1000, 500 deri në 1000 për me për me startu, po bën me startu edhe me vlef ta shumë të vogla si 50 euro, sa me hime, kuptoni, sigjoj fillimit kush do të çhen. Ëh, Jeni me shumë atë vogla, se nëse shumat e vogla nuk dini menaju, atyra mdoja, me i menagju, atë shumat shumë atë kur s'kini me mujtë. Unë e vetë këmë bo, fillim ku marrë dhe të mjerë, kredi, hala, pa di që ka kja farpune. E në një farforme, taf në konfitu, fitu, pa në me na fakë, po unë e periuda që na fakë ka nuk hecë të na herë, edhe u dashtë me mi, mi, mi pas disa humbje, kështu që... E, Sto do dimë thon, kredi, kredi dimë thon nuk bën se na shtan start si të, mm -hmm. të hindi me kredi, mundi kët me hub edhe edhe ta paguje 5 vjet kredin. Ofto mm -hmm. ka raste që kanë ndodhur, ka raste që më kanë treguar njerës kështu që marrin kredia. Ja, pa. Mm -hmm. Edhe vazhdimisht i thon na li heki largohi në sto bëthire që me ka kja hajti marrë dhe pore të të Mirë, që do të më pasë për asysh këshila praktike? audienca, që zime dhe në fund? Shila praktike, do më thonë, ose me bo një përmle dhe paka shumë të shkurt, është numër nja, numër nja, është me përdojrë stoplosa, mi përandalu humjet me ku. E dyta, me, me menagju rëzikun, mi me rëziku 2-3%, njo ma tepër. E trejta, mos me marë pare borgje, kredita, ose menagjime tjere, se nështë ta nëse ti kihim forex fërreksat 3 mujë ditë ki një herë, nuk do me thonë që ta ti ka të hecë ty ta në herë, që ashtu nuk të hecë, kime pas humbje, e, edhe katër ta, do me thonë, kur të rektoni, do me thonë nësi investoni një qënë era për shamull, imaginej që ato një qënë si më konë dhe të mi, edhe të trajtojnë të njëtën më njërë, se jo me thonë një kam një qënë era dhe po hi ta fatë që i hupi kur gjokër kuj një qënë, jo se para është aja gjëna me humbë këtë, a ditë të në pësa gjatë qasë e rrugën, do E katërta këtë shkja që trajto kapitalin e vogël si me qenë një kapitalin madhë, edhe mos me bodo më thonë nga bime, startani me pak, mos të lakmoni me njëherë, le një her, vetës edhe muj me thonë e pes, ta si për mledje, le një vetës të pak të një atë dy vjetë ko për ju dhe mësimi. Si me kuj një fakultet që duhet një 3 tri vjetë, edhe këto le një 2 dy vjetë vëqë me mësu, e atëhere për të ndonë një ose këqërë një mas 2 vjetë me fitu në diçka se me hi me njëherë me startim, me pretendimet fitimit, uh, of gabimi maj madhe që ka mujnë me bërë. Edhe e gjo është ta këshiloni me viganin, sepse i ka ka këto të ota një dekadë. Bërë në dhe me tjerë, bërë dhe me viganin. <laughs> si o, me viganin, si viganin këtë rast, ose me këshirë emisionin tonë, <laughs> gjithë të, <laughs> të tane, një i të nko dhe të flasim pikrisht për gjitha këto problematika Absolute. që mund t'i kënë trektarit në Forex. Të falim dheri shumë vigan që ke qenë pashme. Dheri shumë e pjube, edhe shpesoj që sot Af probleme, duhet mm. duhet një adhët herë më jë thonë të njët atë jallë, nështë atë dherit ta, ta kuptojnë. Unë veç kom fillu mu kanalizu pak, shu që kur jam mune... Një farëpor me une e ku mbo dhe pak një e ku mbo pak një edhe ty me të mësu ka dalë dalë, kështë që kur ta mësën edhe ty, mësojnë se edhe kaj tjertë. E vërtetër. Kështë që të shohin, ka dalë dalë Falim derit shumë Vigan. Falim derit shumë e pjumë. A tërmesh, tani do t'i falendrojmë shpejtë shpejtë dhe sponsorët e emisionit ton, duke e njësur nga princi kafja më e mirë në vend, të slinë dhe gjeni në më shumë se 27 vendet në ryshme të botës, për t'kaluar dhe tek podrav, ka bënendi nëmër një kroat, i cili gjendet në gjitha marketet në vendin ton, i pazëvenzushëm me produktet fantastike, si kurse mëllmesat, supat e famshme dhe ushqimet për fëmi. Më pas e kemi Art Motion, platforma televizive nëmër një në vendin tonë, që mësën takimin akimin tonë të përherëshëm. Ju falim shumë pra uh, Art Motion që e një pjesë e jona, por një falim derit veçan dhe ujë rrugove, u i më e mirë në vend, s'li buron nga majtë e bukrat rrugoves. E kemi